Duke filluar nga kjo javë, të gjithë nxënësit e arsimit parauniversitar janë rikthyer në bankat e shkollës. Ndërkohë që do të zbatohet skenari i parë i mësimit me turne dhe ndarjes në dy grupe të klasës, në mënyrë që të ruhet distanca mes nxënësve. Vetë nxënësit e konsiderojnë këtë vit shkollor problematik, veçanërisht maturantët të cilët përgatiten për provimet shtetërore. Po, deri tani mirë, pak i losëm, duke qenë se kemi qenë pjesë online, pak i vështirë. Mendoj se edhe teza e provimit duhet të lehtësohet pak, duke qenë se shumë sime i kemi bërë online dhe s'kemi marrë atë informacionin e durë. Me konsultimet jemi duke vazhduar akoma, por që deri diku e vështirë edhe nga pandemia që ka qenë. Mendoj që temat së gjitha mund të jenë marrë dhe janë bërë, por që siç duhet, pse ishim dhe online shumë muaj. Dhe normalisht online nuk është një lloj si në shkollë, prandaj nuk do thoja siç duhet. Ndërsa prindrit e më të vegjëlve cilësojnë thelbësore prezencën në klasa për fëmijët, pavarësisht orareve të shkurtuara që sipas tyre kanë ndikuar negativisht në nxënjen e dijeve. Puna më e madhe është bërë në shtëpi, ajo 2 orëshi sa kanë konsumuar këtu ka qenë për muaj pamjaftueshëm. Mësimi online është më i lehtë për nxënësit sepse por që normal nuk është njësoj si tjetë në klasë, nuk nxënësit do kenë shumë mangësi këtë vit. Fakti situatës edhe gjithë problematika që ka pasur, pa dyshim që normalisht nuk mund të themi që ka ngelur pa prekur, por që ndoshta në varësitë mundësive kjo ishte ajo që mund të bëhej. Specialistët pranë drejtorisë arsimit para universitar, sqarojnë se kjo periudhë do shërbejë si një kompensim për marrjen e një urive për mbledhjet të këtij viti. Ato do të bëjë një përmbledhje, një sistemim njohurish, do të shumë rëndësishme kjo periudhë është për nxënësit e maturant të klasave të 9-ta, por edhe ata të klasave të 5-ta, të cilët do të kenë testet e detyrueshme në disa lëndë të caktuara. Mësuesit janë përgatitur për të bërë edhe një test para prak, para provimi. Vendimi për kthimin në klasa dhe mos zhvillimin në mësimit online, Komiteti Teknik i ekspertëve e mori pak ditë më parë për shkak të përmirësimit të situatës së pandemisë në vend.